Rajoni i Pologut edhe këtë vit vazhdon të jetë një nga rajonet më të ndotura në Maqedoni. Në ditën e 11 të këtij viti, qyteti Tetovës me rrethin sipas matjeve zyrtare është i shënuar me ngjyrën e kuqe, kurse 11 ditë të ndotura në këtë vit i bie që 100% ndotje. Kështu vitin e kaluar kishim 309 ditë të ndotura, ndërsa sipas parametrave vetëm 35 ditë janë të lejuara që të kemi ndotje, por në këtë mënyrë nëse vazhdohet do të kemi 365 ditë të ndotura. Kështu thot Arjani Xhaferi nga Eko Guerilla, lëvizja qytetare e cila gjatë vitit 2014 disa herë alarmoi opinionin për ndotje që i ndodh Pologut. Sot është dita e 11 e janarit dhe e vitit 2015 dhe kjo dit është të jetë ndotur. Matjet aktuale tregojnë se në këtë moment që ne flasim, niveli i grimsave për më 10 në ajer është 580 mikrogram, ndërko që do duhet ishte vetëm 50. Sot mesatar, maksimalja e sotshme ka qenë 991, ndërsa mesatarja e vitit 2015, do më thonë 11 ditëve të para, shënon sot 834 mikrogram, do më thënë 11 dit kemi me ndotje të lartë 2015. Njësoj ishte edhe 2014 ku kishim 309 dit, nga 35 sa lejohen gjithsej. Ky skandal që po vazhdon me ajrin ton, kjo gjendje që vazhdon, do më thënë është për çfarë do, është për të turpruar. Nuk e di si ndihet në këto momente ministri dhe sincerisht, nuk e kuptoj pse vazhdon akoma ta quaj veten ministër përderisa nuk është në gjendje të shpëtoj qytetarët, të cilët e ka për detyrë të shpëtoj nga ky helmim. Xhaferi paralajmëron se edhe këtë vit do të vijojnë që të kenë aktivitete, duke alarmuar për ndotjen që i ndodh Pologut. Ne do duhet vazhdojmë në çdo mënyrë që mundemi. Do vazhdojmë përmes shpërndarjes atyre fletushave edhe nëpër shkolla, edhe nëpër institucione të tjera. Billboardet atilla si ato tre që janë vendosur në hyrje të Tetovës, të cilat morën vesh që i kishin shqetësu dikasterin e mjedisit, do vendosen edhe të tjera, edhe ndoshta mendojmë që të vendosim të tilla edhe në për qytet, bile edhe më morbide se aq. Le ta shohin njerëzit se çfarë ju kanoset nga ajri i ndotur. Ne do vazhdojmë, siç thash, do mundohemi që të mobilizojmë një numër sa më të madh njerëzve, sepse vetëm një pagnaci më e madhe qytetare do jape fund kësaj pune. Ministri, kur vendosi të jap një afat tjetër juharomi që të na helmoj kështu pa kurfar kriteri, premtoj që ata kishin një plan shumë ambicios për të zgjidhur këtë pun, dhe premtoj që do ndale i puna për 50%. Të dhënat nga tereni flasin se puna nuk është ndalur, elmimi vazhdon do më thënë me kapacitet plot dhe nuk po shohim asgjë nga i plani ambicioz as i ministrit e as i juharomit. Kështu që ne s'kemi zgjidhje tjetër. Ç'është e vërteta, deri në këto momente jemi munduar të përmbahemi, edhe që mos i kërkojmë përgjegjësi personale ministrit, por me sa duket do duhet që ta ndjejë edhe ai vetë në likurën e tij revoltën qytetare. Jemi munduar që revolta të jetë e kontrolluar dhe të jetë, do më thonë, e përgjithshme, por me sa duket kjo po has në vesh të shurdër, prandaj nuk përjashtohet mundësia që të personalizohen sa gjëra. Sasia e tymit të zi që lëshohet në ajrë nga fabrika Jugokromit është shtuar shumë ditëve të fundit. Disa nga punëtorët e kësaj fabrike thonë se fabrika ka aktivizuar sërish furën e saj më të madhe, të cilën para ca kohe që aktivizoi si pjesë e një kompromisi të dhënë nga Ministria Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor. Kapaciteti i punës së furave të kësaj fabrike verifikohet lehtë edhe nga banorët e fshatrave përreth, nëpërmjet sasisë së tymit që lëshojnë në gjaqet e saj. Pohimet e disa punëtorëve si dhe banorve të fshatrave për rreth, deri më tani nuk janë konfirmuar nga drejtuesit e Jugokromit, të cilët janë të pakapshëm.